Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 për të përcjellë gjithçka do ndodh në kohë direkte, por padyshim do të kemi një fokus në disa nga çështjet e aktualitetit, por mbi të gjitha ato që prekin në mënyrë të drejtpërdrejtë shoqërinë edhe të gjithë popullin, vendime, diskutime sa i takon të gjithë ngjarjeve të fundit, të rënda, të cilat mund të kenë një ndikim të drejtpërdrejtë në jetën e të gjithëve, kjo për shkak të ndryshimeve ligjore që mund të vinë si pasojë e këtyre akteve të shumtuara, të kryera nga bashkëshortët ndaj bashkëshortëve të tyre. Por për këtë do diskutojmë në vijim të programit. Fillimisht do të kemi disa lidhje direkte me kolegët tanë, në mënyrë që të kuptojmë gjithçka ka ndodhur para ditën e sotme. Fillimisht do të shkojmë tek Eksiola Sheu. Eksiola, mirëdita. Partia Socialiste ka depozituar kërkesën për përjashtimin nga seancat plenare dhe komisionet parlamentare të deputetëve të Partisë Demokratike, apo jo? Të lutem, nëse mund të na i përmendësh emrat e tyre dhe se për sa ditë kërkojnë ata përjashtimin e tyre. Të përshëndes, Sidorela, një ditë përpara se të mbahet seanca e radhës parlamentare, Partia Socialiste dhe grupi i saj parlamentar ka depozituar në kryesinë e kuvendit një kërkesë ku kërkon përjashtimin nga veprimtaria parlamentare apo jeta parlamentare e katër deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët ishin më aktiv në seancën plenare të ditës së hënë duke pamundësuar seancën dedikuar zgjedhësve. Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Albati dhe po ashtu Aslando Gjani do të jenë deputetët të cilët duke filluar nga dita e nesërme nuk do të kenë mundësi që të jenë në seancat plenare apo komisionet parlamentare. Është komisioni etikës ai i cili do të vendos edhe masën dhe harkun kohor se për sa ditë do të jenë jashtë parlamentit katër deputetët e Partisë Demokratike. Sekretariati etikës jemi njoftuar që do të mbahet online orën 15 dhe do të vendos se për sa ditë do të përjashtohen deputetët e Partisë Demokratike. Do doja të sillja në vëmendje se katër deputetët janë përjashtuar edhe më herët duke përfshirë Gazmend Bardhin, Flamur Nokën, Bledion Albatin dhe po ashtu Aslando Gjanin dhe duke marrë parasysh faktin se deputetët janë për herë të dytë pra përsëritës, mund t'ju dyfishohet masa për shkak se herën e fundit kanë qenë për një afat kohor 10 ditor. Duke marrë parasysh faktin se nesër seanca e radhës plenare janë 19 aktualisht deputetë të Partisë Demokratike të përjashtuar që nuk do të kenë mundësi të jenë prezent. Përfshirë dhe 4 deputetët për cilët do t'jepet masa sot nga sekretariati etikës, shkon në 24 numri deputetëve të Partisë Demokratike apo të opozitës të cilët nuk do të kenë mundësi që fizikisht të marrin pjesë ditën e nesërme. Megjithatë, duhet thënë se grupi parlamentar nuk ka vetëm 24 deputetët, janë edhe pjesa tjetër dhe me gjas edhe nesër do të jemi përpara situatës të mos zhvillimit normal të një seance plenare për shkak sepse do të jetë pjesa tjetër e Partisë Demokratike apo e deputetëve të cilët me gjas do të jenë ata të cilët do të udhëheqin në mungesë të deputetëve të tjerë dhe kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike edhe aksionin e tyre për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës dhe do të jemi përpara faktit të ndërprerjes për vetëm pak minuta apo të votimit më saktë të gjithë renditë të ditës në vetëm pak minuta pa diskutime. Pra ideja është Eksiola që do të kemi një seancë me një ide të përsëritur, një seancë që zgjat shumë pak minuta me përplasjet e deputetëve të rithemelimit dhe të Gazmend Bardhit me Gardën dhe ndër të tjera me një majorancë që kalon të gjitha projektligjet ashtu siç ka ndodhur në të gjithë seancat e fundit. Kjo është ideja. Po, Sidorela, duke marrë parasysh faktin se një pjesë e deputetëve të Partisë Demokratike vijojnë të qëndrojnë dhe të jenë prezent për shkak se nuk janë përjashtuar, duke marrë parasysh se kanë qenë më pak aktiv në aksionet të tyre apo sjelljet për të bllokuar seancën plenare. Ata të cilët në seancat e kaluara kanë qenë më pak aktiv, do duhet që nesër të jenë më aktivët për të udhëhequr këtë aksion që opozita e vijojnë që prej vjeshtës së vitit 2023 për shkak të kërkesave të tyre tashmë të ditura për komisionet timore, apo për ndryshimin e përbërjes së Komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Me gjas, nesër do të kemi të njëjtën panoramë që kemi parë çdo të enjte, duke mos zhvilluar seancë normale, duke mos dëgjuar të gjithë ligjvënësit për të diskutuar sa i takon projekt ligjeve të cilat do të jenë në rendin e ditës. E kuptoj. Mirë, faleminderit Eksiola.